Familia Nurka në qytetin e Korçës ka akuzuar mjekët për vdekjen e foshnjës së tyre 12 ditëshe. Sipas gjyshes së foshnjës, Adile Nurka, fëmia kishte lindur me një problem në zemër, ndërkohë që mjekët nuk e kishin vënë në DNA për këtë fakt dhe në librezën e shëndetit ishte konfirmuar se fëmia gëzonte shëndet të plot. Sipas familjarëve, rezultati i autopsisë tregoi se vdekja kishte ndodhur si pasojë e insuficiencës kardiake, ndërkohë që akuzojnë drejt për drejt mjekun Ilir Karanxha. Shikoj në duart, kërkoj në lek. Unë lek nuk u kam që t'i jap njeriu. Mos e lejnë fëmijën të vdesë. Të erë në mëngjes në orën 2 e gjysëm, më 3 pa 10 e kanë shuar në maternitetin e Korçës. Fëmija më vdiqë në rrugë. Nuk arriti do të foshnja që unë t'a shpëtonja. Shka kun as njeri nuk ma tregovi. Kur e shpu më lartë në spital që erdi doktori mjeku ligjor, atere u asu që cupka doli me zemër. Kur dola nga marteniteti fëmija, fëmija që i rinë të buska e zezë, po nuk e dalonja do. Doktorit ja thashë, mos është e së murë këtë cupa thashë me zemër, jo tha nuk asë një loj problemi, tha, fëmija e është normal. Dhe në librin që më ka në dhenë, ma nëzoro normal. Me njëherë ka ardhur edhe reagimi i mjekut, si pas të cilit nëna e fëmijës, është larguar 2 orë pas lindjes dhe nuk ka marrë asnjë lloj dokumentacioni. Lindja ka qenë shumë normale, spontane edhe pa asnjë problem komplikacioni. Bile, domethënë mbas lindjes, e smura nuk ndjen shumë se 2 orë dhe iku në flagrante pa na pyetur fare, domethënë mori dhe fëmijën me vete dhe iku. Nuk bëri asnjë, domethënë këshillim me mjekun. Për fëmijën që është me ato që thonë juve me komplikime të zemrës, ato le ta shikoj vetëm nati, por gjithsesi për shembull anoton patologu që mund të ketë bërë atë ekspertizën, mund të ketë krijuar dhe një diagnozë më diferenciale, por nga ana e lindjes, flasë si lindje, ajo ishte krejt normale, s'pas një problem. Pak ditë më parë në Korçë, një çift i ri akuzua një mjek ginekolog për mos konstatim në kohë të vdekjes së foshnjës së tyre në barkun e nënës, dhe çështjen në fjalë ja kanë kaluar prokurorisë.